Kryeministri Edi Rama ka marrë pjesë në nisjen e punimeve për tunelin e Llogaras, ndërsa u shpreh se projekti i tij ka qenë në sirtar për 30 vite. Ai foli për përfitimet nga investimi. Tuneli do të bëjë të mundur një shkurtim të konsiderueshëm të kohës, një rritje të konsiderueshme të sigurisë. Ndërkohë ju e dini që ose mbase nuk e dini, po unë dua ta them këtu se kam nevojë ta them që unë nuk pres shirida. Nuk besoj të gërshërët, sepse jam shumë i fokusuar të fundi, jo të fillimi i punës. Në fjalin e tjera, ma undali dhe në projekte të tjera si aeroporti e porti i Vlorës, Durrësit dhe Sarandës, duke shtuar se këto investime zhvillojnë zonën dhe ekonominë, çojnë në rivlerësim të pronës, rritje të pagave dhe shtojnë turizmin elitar. Kur gjykojnë për porte dhe aeroporte, për linja aerore apo për porte jahtesh, duke thënë se ne dum buk, nuk dum portet dhe aeroportet, duhet a dinë që këto janë të gjitha në thonjza fabrika buke. Investimet e tuneli Llogaras do të kushtoj taksa paguesve shqiptar 170 milion dolar dhe do të ndërtohet nga bashkimi i kompanive turke Intecar dhe ASL. Aktualisht që flasim, është gati.